Beni Dona, Donika 2, në qendër të Prishtinës. Banesa dhe lokale afariste të gatshme me qelsa në dorë. 100 meter nga sheshi Bill Clinton, ndërtim kualitativ dhe lokacion me qasje të lehtë. Jeton në qendër të Prishtinës, kompleksi Beni Dona, Donika 2, e gatshme me qelsa në dorë. Së Sprint, qëndrueshmëri, originalitet dhe cilësi. Së Sprint. Përshëndetje shikues të Radio Televizionit Publik të Kosovës. Jemi në shkollën e mesme të lartë profesionale Shtefan Gjaqovi këtu në Prishtinë. Do të bashkëbisedojmë me drejtorin e kësaj shkolle, zotri Faik Salihun. Mirëseerdhe. Mirëseerdhet. Në shkollën e mesme të lartë profesionale Shtefan Gjaqovi në Prishtinë, keni ardhur në shkollë të mesme profesionale me 800 nxënës të rregullt dhe 150 mësimit për të rritur, të cilët janë të shpërndarë në 35 paralele. Dhe në tri drejtime bazë, në drejtimin e makinerisë, transportit dhe në drejtimin e tekstilit. Drejtimin e makinerisë jemi edhe në punëtorit që jemi këtu në lëmina automekanikës, ku kemi si profesion automekanikën, kemi edhe profesionet tjera, instaluës tujt, instaluës ingrojës, kemi metalpunus, kemi saldator, kemi dirigjim kompjuterik të makina apo makina digitale, kemi transportin rrugore dhe transportin hekurudhor, edhe kemi tekstilin e kemi konfeksionorin e rroba qepsin. Si pas informacioneve tona, drejtor, kemi vure që kjo shkollë para disa viteve thuja se nuk ka pas interesim nga të rinjtë Kosovar. Pas ardhjes marveshjes në mes Odës Ekonomike dhe Odës Zetaris Dortmundit, në përmes realizim të projektit dhe ekspertave Gjerman, është rrit interesimi të rinjëve që ata të ndjekin shkollimin e tyre në këtë shkollë. Qëfar mund të në thoni në pikat shkurta në lidhe me këtë projekt që po implementohet këtu? Projekti partneritet me Odën Zetare Dortmundit ka ndikuar pozitivisht sidomos në pajisen edhe në trajnimin e stafit shkollës, ku kemi momentalisht dy ekspertë gjerman, të cilët e trajnohen, do më thonë kanë krijuar trajner të mësimit praktik, kanë krijuar instruktor të mësimit praktik, faktikisht edhe kanë krijuar edhe nxënësat që kanë krijuar do të thotë që quhet mësimi tutor. Dhe ka ndikuar pozitivisht që veç në vitin që para pra kemi pas një numër shumë të vogël nxënësa, si vjet i kemi regjistruar do të thotë 15 paralele që ka qenë një fluks shumë i madh i edhe interesim shumë i madh nxënësve në këtë shkollë. Faktikisht pajisjet e cilat këta i kanë sjell, mandej edhe punën që e kanë bërë edhe me mësimdhënësat tonë edhe me trajnerë të mësimit praktik, do të thotë ka ndikuar pozitivisht edhe në interesim. Kështu që kemi edhe partneritet edhe me firmat jashtë, me për shembull që janë shumë të interesuar, do të thotë edhe jo vetëm për kësaj lamie, por edhe lamive të tjera për këtë shkollë. Në vazhdim e realizimit në kuadër të emisionit në front me papunësinë, ne trajtojmë këto problematika. Dhe sigurisht se këto janë lajme të mira për të gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës, që të informohen dhe në një të ardhme kur të rinjt kosovarës e familjarët e tyre tek e fundit të orientojnë në shkollën tuaj dhe ata të pajisen ose të profilizohen në një drejtim të caktuar. Ne do përpiqemi në vazhdim, para se të shkëpusim bisedën me juve, të ndjekim disa nga ambientet ku edhe punojnë dhe marrin këtë praktikë të rinjt kosovar. Megjithatë, para se të përmbyllim bisedën, çfarë do shtonit në lidhje me shkollën tuaj dhe cilat janë të veçantat për shikuesin tonë? Unë veç deshta me bërë një apel edhe të prind, do të thotë të ndrojnë mentalitetin e regjistrimeve në për gjimnazë dhe në shkolla tjera profesionale, mjekësi, anena, nuk do të thotë që ato janë shkolla, por këto shkollat profesionale kanë mundësi, do të thotë, edhe aftësim profesional, por edhe punësim. Do të thonë kështu që edhe për punësim nxënësave nuk kemi informata kthyse prej këtij viti, do t'i bëjmë edhe informata kthyse veç në bazë të informatave që kemi, do të thotë një numër shumë i madh i këtyre nxënësave edhe punësohen. Jam
programit Ben Tekjo. Emri im është Ben Tekjo dhe vi nga Oda Zejtare e Dortmundit. Besoj që emri i qytetit Dortmundit njihet më mirë me simbolin e BVB Dortmundit. Mirë po, nuk kjo nuk është çështja dhe qëllimi jon pse neve jemi këtu, po qëllimi jon është që të operojmë në këto dy rrafshe që kemi këtu. Që nga viti, do më thënë, nga muaj prill të viti 2011 kemi filluar në rrafshin e aftësimit të mëtejshëm profesional. Fillimisht dëshiruam të dim se si qëndron puna e tregut të punës dhe si qëndron situata në fushën e automekanikës. Kështu që neve në këtë shkollë, në shkollën Shtefan Gjeqovi, e kemi përgadit gjithë infrastruktura. Kjo do të thë, do më thënë, bartësit mësimor, pasaj gjithë infrastruktura që është këtu. Dhe neve kemi pas për qëllim që ta bëjmë domethënë një shikim real, të njoftohemi realisht me gjendjen dhe pastaj të shikojmë se ku mund të afrojmë ato ndihmën tonë. Në fushën e aftësimit të mëtejshëm profesional, në fushën e automekanikës, në bashkëpunim me Odën ekonomike, në këtë drejtim i kemi mbajtur 20 kurse, domethënë të aftësimit të mëtejshëm. Kështu që kam pas mundësi nga gjithë vendi, nga gjitha qytetet e vendit, nga gjitha ndërmarrjet e vendit të marrin pjesë punëtorë aty në ndërmarrjeve në seminaret që të cilat janë mbajtur me tema të ndryshme në këtë shkollë. Natyrisht që duhet i kemi parasysh edhe standardet përkatëse profesionale, sepse nëse duam domethënë ta kritikojmë shkollën apo sistemin, atëherë ne duhet ta dimë edhe ku janë potencialet e përmirësimit. Kështu që arritëm tash tek rrafshi i dytë, e që është si mund ta ndryshojmë arsimin profesional në shkolla. Pra mund të themi, duke bërë një përmbledhje, mund të themi se me anë të aftësimit të mëtejshëm profesional dhe arsimit profesional, mund të themi që jemi aktiv në mënyrë paralele në dy rrafshet, mund të imagjinoni që edhe po funksionon. Kështu që kjo shkollë Shtefan Gjeqovi në të ardhmen do të njihet edhe si qendër e kompetencave. Televizionit publik të Kosovës. Jemi tani në një ambient tjetër ku do të bashkëbisedojmë me Bafti Kurtin, inxhinieri diplomuar i makinerisë. Në këtë rast këtu është profesori praktikës. Gjithsesi teoria është pjesë përbërëse e marrjes së dijes, por dikun 70% është demonstrim praktik. Për më gjithsesi do të bisedojmë me profesorin. Mirë erdhe në emisionin e Front me Papunësi, profesor. Çfarë mund të na thoni me disa fjalë çfarë po ndodh këtu? Shiqen e kjo është një punëtari në mesin e disa punëtarive tjera të cilat i ka shkolla jonë, sidomos për drejtimet e automekanikës, por kjo punëtari është e posaçme për klasën e 10, ku pjesa dërmuese bëhet praktika profesionale. Jo vetëm praktika profesionale, por një pjesë teorisë e praktikës, ku 70% është normal që praktikë, 30% është teori, mbahet në këtë punëtari. Por pjesën e praktike që është lënda veçante, e cila e ka një lidhshmëri drejt për drejtë me praktikën, të cilën po ashtu edhe atë lëndë unë e japi për klasën e 10, dhe kemi një, si më thonë, një lidhshmëri në mes teorisë dhe praktikës. Të gjitha pjesët teorike të cilat bëhen, këtu faktikisht bëhet demonstrimi i aty pjesës teorike. Dhe për fat të madh mund të themi se kemi një punëtëri e cila është mjaft e ka mjaft njete të cilat nxënësat e mund të gjindën vetën edhe mund të aftësohen për profesionin të cilin e kanë. Pjesa dërmuese e nxënësave është që ndahen në grupe të veçanta dhe në bazë plan programit, tu fillu për shembull prej pjesëve të agjësisë të cilën ne kemi patjetër edhe këtu në punëtori, dhe fillohet mandej tek pjesa dërmuese e motorëve, të cilat bëhet për shembull demontimi dhe montimi i motorëve. Së pari në pjesën teorike mësohet se sa lloj motorësh janë, sa ti motorët janë, motor dizel, motor të automotorët, por këta këtu e shohin, për shembull motorit se si duket, e bojnë prekin e asoj pjese, e bojnë montimin e asoj pjese, e bojnë shpëndimin e asoj pjese. Ka do të thotë se është një praktik që mund të themi 100%, për nxënësat është shumë më lehtë dhe çka është një mund të themi kështu një përparësi, mund të them sepse nxënësat shumë kanë një, mund të themi, një dëshirë shumë më të madhe në pjesën praktike se në pjesën teorike.
Sa i përket kësaj pjesë historike të cila është një lëshmëri me praktike, se më ndryshë lënë teorike tjera, është pak ma kanë do është amba probleme, po sa i përket pjesës teorike dhe pjesës praktike të kësaj lamije, nxënësat me të vërtet unë deri me tani jam i kënaqur me ta, si nga pjesa e teorike, po edhe ashtu e praktike. Mandej, sot për shembull, e kemi një pjesë caktume ku kemi sistemin e ftofjes, ku e kemi edhe projektorin këtu, ku spari sqarovon të gjitha elementet e sistemit ftofjes, si funksionon sistemi ftofjes, si bëhet për shembull ndrimi i likuidit në ato mjet, edhe mandej nxënësat tja ku i keni aty, ku janë të demonstruar se si bëhet për shembull ndrimi i likuidit në ato mjet. Kështu që mendoj unë jam i kënaqur me sa i përket nxënësat e punës tyre. Edhe disiplinës tyre. Tham që janë nxënësat e klasës 10. Do të thotë këta vinë në klasë 10 dhe nga ky moment fillojnë demonstrimin praktik. Praktik. Shkolla e mesme profesionale, shkolla e mesme lart profesionale Stefan Gjeçovi tashmë me një infrastrukturë të re sa i përket demonstrimit praktik të asaj çfarë edhe mësojnë në teori, do të na japë një rezultat dhe çfarë mund të na thoni sa i përket punësimit këtyre trive në një të ardhme. Po shoqëni unë në këtë shkollë jam që diku 32-3 vite jam. Dhe kum qenë një, kum pas një lidhshmëri sa i përket pjesës praktike dhe mund të them me bindje të plotë për na mos thonë 100%, por 60-70% nxënësave tonë të cilët e kryjnë këtu janë të punësum. Unë e pjesë ndërmuese të nxënësave për shembull pas orarit të punës. Unë i dërgoj tek nxënësat të cilët kanë qenë këtu dhe kanë hapur punëri edhe janë të punuar aty edhe është fat i mirë, sidomos në kohët e fundit, që jo ndoshta që janë nxënësat tonë që kanë qenë në shkollë, por tash është një proces ndryshim krahasim me përpara, se po bëjnë një lloj pagesë ata. Për shembull rrugën, ushqimin, besa edhe një stimulim, i vogël për nxënësa çka në të vërtetë është një përparim në krahasim me vite përpara që desh me kërkuvesh me prenu nxënësën, kurse tash është kërkesa aty që na më qen nxënësat. Unë edhe në klasën e 10 si vjet kum pas kërkesa që a mund na më shku për shembull në pjesë teorike, por sipas plan programit klasa e 10 e ka të detyrueshëm praktikë me bë këtu. Po ndërin shkollën tonë. Edhe 11, kurse 12 është praktika e cila bëhet në pjesën e jashtë. Radio Televizionit Publik të Kosovës. Tani jemi në një ambient tjetër, atë të tekstilit. Shifet se të rejat kosovare në zënësët e shkollës mesme profesionale Shtjefën Gjeçovi ushtrojnë praktikën e tyre në këtë ambient të buhur. Bisedet sipër me përfaqësuesit e kësaj shkolle, vumë re dhe shqetësimet e tyre ishin që duke cituar faktikisht diçka nga ata, të jesh i huaj në shtëpinë tënde nuk është mirë. Andaj ne, nga kjo sallë e bukur e punës, i bëjmë ftesë të gjithë përfaqësuesve institucional, njerëzve përgjegjës që të vizitojnë këto ambiente pasi që neve na la përshtypje të jashtëzakonshme dhe mund të themi se erdhëm në një industri të vogël. Jemi në punëtorinë e tretë të automekanikës. Do të bashkëbisedojmë me ushtruesin e detyrës, zëvendës drejtorin Mithat Bylykbashin për këtë ambient të mrekullueshëm që nuk e kemi parë shpeshherë në ekranet tona televizive. E pajisur me pajisje shumë të sofistikuara bashkohore, ku të rritë kosovarë po marrin një huri të reja dhe po profilizohen për të armën e tyre me kushtet të gjenë një vend të punës pa ndonjë vështirësi. Mirëseerdhe dhe, zoti Mithat. Mirëse u gjetëm. Çfarë mund të na thoni me disa fjalë në këtë ambient, çfarë po ndodh? Ju falenderojmë dhe ju përgëzoj për iniciativën e marrë, ta dinë edhe opinioni i gjërë lidhur me shkollat profesionale të cilat për momentin të ne në Prishtinë apo në Kosovë nuk e kanë tretmanin e duhur. Momentalisht gjendemi në punëtorinë e tretë të automekanikëve, e cila është po ashtu vazhdimësi e projektit të donacionit të odës ekonomike të Dortmundit, zëjtare, dhe odës ekonomike të Kosovës.
Momentalisht nxënësat janë të klasëve të 11-ta dhe klasëve 12-ta, të cilët janë të obliguar që edhe praktikën profesionale ta bëjnë jashtë shkollës. Mirpo, në këtë rast, qeveria gjermane në një trajnim 18 muajsh në profilin automekanikës do t'i jep mundësi që këta nxënës të përgatiten për tregun e punës, që është edhe qëllimi i shkollave profesionale, aftësimin e këtyre trive që të japin kontributin ekonomisë tonë, jo as të zhvilluar. Janë dy projektet që po ekzekutohen së fundmi, njëra nëpërmes Odës Ekonomike Kosovare, e cila po ndërmjetëson me komunitetin e biznesit që punëtorë të kompanive të ndryshme të vinë në këto ambientet të thithin informacione dije dhe të kthehen aty për të punu dhe për të gjeneru sukses në kompanit prej nga vinë ata. Gjithashtu edhe morëm informacion se klasat 11-ta dhe 12-ta gjithashtu ushtrojnë praktikën në këto ambiente. Çka ma konkretisht për këto dy projekte si erdhi deri te ekzekutimi i këtyre dy projekteve, cili është misioni i këtyre dy projekteve? Thash edhe më parë, Oda Ekonomike, në bashkëpunim me Odën Zejtare të Dortmundit, është në vazhdim të projektit me nxënës gjithësisht të punësuar nga bizneset në lëmin automekanikës, të cilët kanë ardhë në trajnim 18 muajsh, që në bazë të aftësive, gjithësisht në bazë të standardeve dhe kurrikulave bashkohore të Gjermanisë, të jenë në gjendje që aftësitë të tyre profesionale të zbatojnë në drejtë për drejtë në ndërmarrjet të tyre prej gavinë. Është shumë interesant të çeket një fakt, sepse në shkollën tonë bëhet trajnimi i këtyre nxënësve përmes instruktorëve tutor. Këta nxënës, që janë dy në këtë shkollë, kanë qenë përpara nxënës tonë, dhe në bazë të aftësive të krijuara dhe mundësisë prej Odës Ekonomike Zejtare të Dortmundit, e kanë fituar të drejtën që përmes aftësive tyre të transmetojnë nxënësve këto njohuri. Do thotë me një farë mënyrë kanë gjetë veten, a paguhen ata për këtë punë? Është e vërtetë që paguhen, edhe është e vërtetë që është një pagesë simbolike, por pavarësisht prej kësaj, krimi aftësive dhe njohurive për tregun e punës është ma domethënës, sepse nesër mas nesër në ekonomi do të gjenë vendin e duhur. Pajtoni plotësisht? Jo vetëm këtu, po këta nëse trajnohen, edhe marrin certifikata mund të punësohen edhe në tregun e jashtë. Pajtoni plotësisht, zëvendës drejtor, dhe pjesa tjetër e bisedës tonë ndoshta do të fokusohet se përqëndrohej konkretisht në tregun e punës. Kemi ndonjë rezultat konkret të këtyre nxënësve të rinj, i kërkon tregu këta, është dikush prej këtyre që është sistemu dikun dhe po punon, po ushtron këtë profesion? Është e vërtet, sepse këj bashkëpunim me Odën Zejtare të Dortmundit dhe Odën Ekonomike të Kosovës, ka bë një sukses në avancimin e imazhit të shkollës, sidomos që nga viti i kaluar, është një dukurie pozitive, sepse neve tash bizneset, sidomos në lëmin automekanikës dhe në ngrohje qendrore, në thrasin dhe në shkruajnë emailat të ndryshme për punësimin e nxënësve tanë në për ndërmarrje të ndryshme. Ne, praktikën profesionale, e mbajmë për klasët e 12-ta jashtë shkollës. Dhe përmes kërkesës zyrtare dhe protokolimit të saj, ne kemi informatat edhe kthyse që është një dukuri që përpara nuk ka qenë. Ne do të mundohem si shkollë që meqense kemi BV-në e punësimit afër, të bëjmë regjistrimin e këtyre nxënësve pas përfundimit të shkollës dhe diplomimit të tyre në BV-në e punësimit që të dihet edhe numri i sakt i tyre sa janë të papunë dhe sa mund na informojnë për punësimin e tyre. Ju falenderojmë shumë, zëvendës drejtor, dhe shpresojmë shumë që para se të shkëputemi nga ky bashkëbisedim, me siguri ju keni një mesazh për prindrit që t'i orientojnë pse jo nesër që të studiojnë në shkollën tuaj. Është mirë që prindrit të keni informacione të sakta për rëndësinë e shkollave profesionale, sepse nëse dënë fëmiu që sa më parë të jetë i punësuar
ai duhet në rend parë të kryjë shkollën profesionale dhe të futet drejt për shdrejtin në tregun e punës, që është shumë e domosdoshme në këtë papunësi mjerisht të madhe të të rinjë vetan, të cilët jashtë breng edhe e ministrisë, edhe e qeverisë, edhe e shkollës, edhe krejtë kësaj shoqërie, që mos na migrojnë në botën jashtme, po të gjenë perspektiven në këtë vend tonë. Ngjarjet në vazhdim që po i ndjekim, sigurisht që ka ardhur drejt realizimi i këtij pilot projekti nëpërmes Odës Ekonomike të Kosovës. Drejtori i Departamentit për Arsim Profesional në kuadër të Odës Ekonomike, zoti Besim Mustafa, do të na tregoj se si arritën marrëveshjen me Odën Zejtare të Dortmundit për të realizuar këtë projekt dhe shkolla mesme profesionale Shtefan Gjeçovi ishte përfituese. Mirëserdhe Besim. Cilat ishin hapat që i morët ju në bashkëpunim me Odën Zejtare të Dortmundit për të nënshkruar këtë marrëveshje dhe për të fituar të rinjtë të Kosovës në këtë rast të shkolla mesme e lartë profesionale Shtefan Gjeçovi? Bashkëpunim me Odën Zejtare të Dortmundit përmes Odës Ekonomike është që nga viti 2006 në fusha të ndryshme, në projektet e tjera. Tani më ky projekt është në fazën e dytë që përkra apo dy qëllime, fuqizimi në Odës Ekonomike në luajtjen e rolit të vetë në ndërmjetësim të bashkëpunimit shkollë-biznes, edhe fuqizimin e kësaj shkolle në Kosovë që të jetë model, edhe besoj që kemi arrit që të jemi model normalisht përmes përkrajës së qeverisë gjithmonë, dhe kështu që shpresoj rastin që me këtë rast të falenderoj popullin gjerman për përkrajën që e kanë bërë në këtë shkollë, edhe që kjo shkolla arrin të jetë shembulli më pozitiv dhe ne mund të jemi krenar që Kosova ka një shkollë dhe aq më tepër se tash po bëna gjë tash më mirë nga modestia e kësaj shkolle. Komuniteti i biznesit është pikërisht ajo që gjendet nën kupollën e Odës Ekonomike Kosovare. Ne si emision në front me papunësinë përpiqemi në vazhdimsi që të hulumtojmë vendet e reja të punës dhe bizneset janë ato të cilat po na thonë se po vendet e punës kemi, por profile që ata i kërkojnë janë në mungesë. Andaj edhe kjo iniciativë Odës Ekonomike për të kriju një ndërmjetësim në përmes komunitetit biznesit dhe shtigjeve të reja ku të rinjt mund të marrin informacione, dije, të aftësohen profesionalisht, është edhe një risi, thuja se në kuadër të Odës Ekonomike. Ky projekt, çfarë rezultate pritni që të sjellë për të rinjët e Kosovës? A do të gjejnë vend të punës ata? Ky projekt, kjo shkollë, është fakti më i mirë që një shkollë duhet të kryjë obligimet e veta, të arrijë në një nivel të caktuar, të jetë bindëse për komunitetin e biznesit, dhe edhe në komunikim me shkollën mund të vërtetoni se gjithë nxënësit e kësaj shkolle tani më në këto dy profile nuk e kanë asnjë problem që të gjejnë praktikën vend të praktikës profesionale, sepse shkolla ka dëshmu që mund të arrijë një sukses i cili mund të jetë i pranueshëm nga bizneset, dhe këtë gjendje askush nuk mund ta mbajë në Kosovë. Dhe kjo është edhe arsye, ndoshta edhe ne që kemi programuar që shumë biznese kanë vende të punës të lira, mirë po ata mund të plotësojnë atë vend të punës vetëm në rastin kur ata janë të bindur se një i ri apo një e re plotëson kushtet që ta kryjë vendin apo të kryjë obligimet që dalin nga një vend i punës, është më tepër në disa vende specifike, sikur se janë për shembull këtë rastin po që po flasim për automekanikën dhe pushën e metalit, ku kërkohet një përgjësi dhe një shkatësi e veçanë në të. Do të aprekim edhe një çështje këtu, me që jemi në këtë bashkëbisedim në kuadër të emisionit në front me papunësinë, me që ne në vazhdimësi për të realizuar këtë emision kemi taku subjektet të caktuara që veprojnë në Republikën e Kosovës dhe gjithashtu edhe ata kanë shfaqë që shqetësimet e tyre ose thjesht përpiqen që të ekzekutojnë projekte të cilat do të harmonizonin gjendjen në mes institucioneve dhe njerëzve përkatës të lëmive të caktuara. Në këtë rast,
oda ekonomike, sa është e harmonizuar në këtë rast me Ministrinë e Arsimit, me organizatat relevante në Kosovë, sa i përket arsimit profesional. Ne si otë kemi bashkëpunim, mundomit kemi bashkëpunimit, kemi më kërkus, edhe kjo projekt ka arsi rezultati marveshës që është në shumë e Ministrinë, në me të në gjitha që veprotë, gjitha që përkratë në këtë shkollë, bët në marveshje me Ministrinë e Arsimit, dhe gjitha e shvara rritë është e pranushme, edhe ka qenë është një nga shemë më të mirë që thamë, ma herët si rezultat i këti bashkëpunimi, edhe ne jemi krenarë që me vizitën e Ministrit të Zhvillimit Ekonomik nga Gjermania, një nga shumë projektet që ka, apo që prokra Gjermania në Kosovë, është projektet cilën e ka vizituar, sepse ju edhe vetë e patë që ka qka shifet, ka qka të prekët, ka shumë projekte që kanë investu me miliona, mi po qëfar është mbet nga ata projekte. Nga kjo projekt mund shifni gjithshka në këtë shkollë, gjithshka reale, edhe ata që profitojnë mas shumë ti, arsimtarët, nëzënsit dhe normalisht në tarmën do të profitoj edhe shoshtria dhe biznesi, po mbet gjitha do të kemi njerës të kualifikuar, të rinjë të kualifikuar që shumë shpe gjenë venin e punës që është më rëndësishme për momentin për Kosovën. Keni ndonë plan të ngjashëm në sektore tjera? Sa po bisedoha me drejtorin, ne po mendojmë që vazhdojmë tash në një profil tretë, do të vendosëm prapë me partnerin tonë Gjerman që të kalim në një profil të ri, normalisht shohim se cilat janë interesat edhe nga biznesi për cilin profil do të vendosëm, mirë po sigurisht që do të tentojmë prapë vazhdojmë me këtë shkollë sepse ka dëshmu një partneritet dhe një sinqeritet të bashkëpunimit dhe kjo a dëshmonë edhe krejt kjo që ka pati ju këtu. Qka do që flitit ma shumë se që e pati ju, mund tjetë pak jo reali, kështë që qka shifë dhe ngdojnë ka laus të të popullë. Si do që tjetë, falendrujmë shumë besim dhe shpresojmë që do të takohemi sërish për të diskutu për sukseset që do të sjellë kjoj projekt. Falendrujmë shumë. Vje mirë që ma në fund të emisione, apo një emisione tjilë për realizot në këtë shkollë, për të reguar të gjithve akterve, qoftë edhe politikë bërzve, edhe të rinjve, ashtu që e tha zëve nëzëjtore, që ftojmë që të vinë të ri këtu, të shofin dhe të vendosin për këto profile, edhe të kushto sa më shumë emisione për këto tema cilat janë jo politike, por ekonomike dhe për të mirë e qytetarëve tonë. Faleminderit. Në vazhdim, e kemi bashkëpronarin e kompanisë Kosova Job, zëtri Arjon Rizaj. Në bashkëbisedim e neve, jurojmë misë ardhe, do të bisedojmë për problematikat si rëndom punësimi të rinjeve Kosovar. Statuti i këti biznesi është SHPK, ashtu si që njojmë të gjithë, një biznes me përgjithësi të kufizuara, po jo? Po. Ajo që është më me rëndësi për shikusin ton, Arjon, është gjenerimi i vendeve të reja të punës. Ju, aktivitetin tuaj e keni online dhe shënoni diku në databazën tuaj mbi 100.000 punëkërkues. Si që ndronë statusi i tyre profesional? Atëherë, Kosova Job është një platformë që shërbimin kryesore ofron online. Realisht është një urlidhësen mes punëkërkuesve edhe bizneseve. Ndoshta para 4-5 vjetëve ka qenë shumë vështirë një biznes ose një punëkërkues me i gjetë njëri tjetrën. Ndërsa me ofrimin e teknologjisë, na po mundohemi ju lehtësu punën edhe bizneseve edhe punëkërkuesve. Do të thotë nëna që e pjesa në mes të urës që përmundohë mi gjetë njën i tjetërën, mi bashku për më mujtë me gjeneru vende të rejat punës ose për me lecu mundësin për marrë dhe të këvendi punës. Kosova Job ka ma shumë se 100.000 profile, jonë të kërëth 50.000 dhe 100.000 CV efektive, cilat do të thotë jonë personat gatshëm për punësim. Shumica jonë punëkërkuesve të cilët hynë në platformën tonë, jonë edhe njerët cilët jonë pa punë, jonë kërkep një vendit punës, mirë po edhe ka njerët cilët jonë momentalisht me një vend ekzistus punës, po gjithmonë këshyrin mundësi të rejat, ofertat të rejat vendeve të punës. Dhe të roli kryesor është ofrimi shërbimeve të burimeve njerëzore, që faktikisht maksimalisht të na po mundohë me ndimu të regun e punës, me lecu gjetjen e një vendit punës për tri, po edhe për persona që jonë të interesu me ndru vendin e punës. Në bazë të analizave që keni bërë ju, cilat janë profesionat me të kërkuara nga komuniteti i biznesit? Qëfa po lypët mas shumë tim punë në treg? Okej, para prakisht, shumicën e aktiviteteve na i zhvilloj me biznesit, do tëtë me institucione, me kompani private.
Nëse shikojmë distribuimin që kena pas në 2015-ën, krahasimin mes vendeve publike të punës, do të thotë institucionet publike, qeveritare, komunave, edhe bizneset private është 90% në favor të bizneseve private. Do të thotë shumicën e aktiviteteve, shpalljeve të konkurseve të punës i përkasin bizneseve. Është interesant puna se cilat vende kërkohen më shumë dhe cilat publikime ekzistojnë më shumë. Në 2014-ën, për shembull, ka pas diku 60% vendeve të punës kanë qenë administrat, specifikisht punë marketing, promocion. Ndërsa në 2015-ën, fluksin më të madh vendeve të punës e kemi pas në call centers. Ka ekzistu një eufori shumë e madhe, e cila veç është zbrit tash në 2016-ën, ku kërkesa më e madhe për punëtor ka qenë për call agents që kanë ditë gjuhën, që e dinë gjuhën gjermane. Ndërsa një trend i njëjtë ka mbetë edhe për marketing, për administrat, për agjenta të shitjes, për menaxhera të shitjes. Këto janë disa profileve që më shumë di ka kërkesë, bizneset kanë kërkesë. Edhe normal, ka dhe profile tjera të cilat kërkesa është më e vogël, për shembull për menaxherat financave, edhe për pozita më të ndryshme menaxheriale. Ne kemi vizituar shumë biznese dhe kemi pa vende të reja të hapurat të punës, kanë kërku punëtorë, por profilet që ata kërkonin ishin në mungesë. Me që ju keni tani mbi 100 sa CV janë dispozicion ose njerëz që kërkojnë punë, çfarë kualifikime kanë ata? Nisën që mundohem gjithmonë punë kërkuzëm ju kalëzur që mos aplikoni për vendet e punës në cilat nuk i përmbushni kualifikime. Bizniset problemin kryesore kanë që i marrin 3-400 CV për një vend punës edhe pi 3-400 CV-ve gjithmonë afojmë është që 10% që ja mundësh as mundësh me nxerë personave të kualifikum. Bizniset hasin në vështërsi me gjithë persona cilët i përgjigjen specifikave, do të thotë hapjes vendit punës. Në databazën tonë ka persona me kualifikime të ndryshme, nuk isha mujtë me i përcaktu. Mirë po, qëka është interesant është që bizniset, raset kër nuk mundëm i përmbush vendet e punës, kuadrat specifike, do të thotë profile specifike, gjithë më në importojnë për jashtit. Ka shumë punëtor, eksperta cilët importohen, vinë prej Slovenisë, prej Maqedonisë. Kemi raste me bizneset ndryshme që lypin teknologë të ushqimet, edhe nuk mundën me gjithë të në Kosovë. Se ndoshta një numëri teknologëve të ushqimit që ekzistojnë në Kosovë veç jënë të punësum. Na këna pas një biznes të rrasë që ka thonë gjema një teknologë të ushqimit, nuk omë rancin roga, sa dhe që pidën rogë ja mundësojmë, mirë pa përdu me qenë dikush lokal. Edhe këna pas shumë vështërsi diri sa e këna gjithë personin, ku rrasë si opcioni fundit kam betë me marrë për një kompanis tjetër, me abon një ofertë do të këtë headhunting service, edhe me që në kompaninë në biznesin tjetër. Sektori ku po lypen shumë punëtorë momentalisht është sektori në IT-së, është një industri shumë zhvillim, edhe Kosova gjatë prej 2015-ës është pjesë e POSAL. POSAL është një kompani në Sarajevë, është një kompania lidere në Sarajevë e rekrutimit, në era bu partnerë tynë dhe faktikisht i kena hapë rrugët për Kosovartë, për mundësi, për punësim jashtë vendit. Tash në 2015-ën i patëm disa pozita në IT, web development, do më thonë zhvillim të website-it, software-ave, për punësim në Gjermani. Do të gjitha kushtet kënë t'jash zakonshme edhe me të vërtet e patëm shumë vështirë për mi gjithë qëto profile specifike, edhe pse arrit e mi gjithë, mirë po që shkena arrit për mi gjithë, ka që një sfidë shumë e vërtet. Qësh i kini gjithë? Gjithmonë mundohë me, fillimisht e hapim konkursin edhe mundohë me këshyrë kush jonë qëta persona që po dojnë me apliku në dëshiren e tëne. Do të thëtë jonë të gatshëm me njere për punëse. Nuk e në arritë mi gjithë, shto dosh me i targetu persona specifik. Mi ju shkru në përmjet LinkedInit, në përmjet Facebookit, mi bo targetim special personave që i dishim që jonë qëtë industri, mi pyt për referencat ndryshme a një dikën qëtë veprimtari dikën që i përmbush të kushtë edhe në qëtë njërë në ka marrë dikën një mujë kodë dirë sa i kena gjithë personat. Ndërsa ka pas shumë personat që kanë apliku për së vendet e punës, se kanë pa me punu në Gjermani, me njere 600 persona kanë apliku, mirë po nuk jënë konë personat kualifikun për pozitën e punës, edhe nga ka vështërsu neve dirë sa kena orë për me gjithë, dirë sa kena orë të personat specifik për me i qunë në punës e vëndet. Zotiriza, ju si Kosova gjapë, ju merën e vetëm me ndërmjetësimin në punësi, apo keni edhe ndë një strategji ose keni infrastruktur ku edhe i rekrutoni të rinjët kosovar
në kuadër të aktivitetit tuaj që ata të jenë të gatshëm për tregun e punës. Krahas kësaj, njëkohësisht do të përpiqem të bëj një pyetje shumë direkte. Sistemi i arsimit në Kosovë, çfarë niveli është? A i plotëson kushtet që të rinjtë kosovar pasi të kryjnë fakultetin e të gatshëm për tregun e punës? Okej, po të përgjigjem në pyetjen e dytë, por më kalu në lirisht në pyetjen e parë. Tregu i Kosovës na krejt e dim që po prodhon kuadra pa plan. Do të thotë nëse shkojmë në ekonomik, ekonomiku i ka më shumë se 10,000 studenta fakulteti ekonomik, ku shumica aty në mas diplomimet janë me një udhkryq shumë të madh. Se tregu nuk jam i sigurt unë personalisht se ka kapacitet me i absorbuar mirë po mbas çka po shohim na nëpërmjet Kosova Jobit, ka konkurrencë shumë të madhe për ekonomi. Ka pak persona të kualifikuar. Na e kena një program që bëjmë bashkë me kompaninë IAS Consulting, ku është një trajnim cilin e ofrojmë për personat në kontabilitet dhe financa, është një trajnim i cili zgjat 3 muaj, edhe gjatë këtij 3 muajore personat, studentat e rinj, kushdo që është interesuar për kontabilitet dhe financa edhe tatim, mundet me marr pjesën praktike. Tash kur vin këta studenta në trajnim, na shohim se janë shumë të papërgatitur për pjesën praktike. Këta e dinë ndoshta teorinë shumë mirë, mirë po kur i qojmë në për biznise dhe për punë praktike, komentet që i marim për bizniseve është që nuk jonë që është pregaditën. Ndërsa, trajnimi jo ofron mundësi për mu pregadit saksisht për nevojat e biznesit. Tash sistemi arsimit në Kosovë nuk e di sa prodhën skill-based kuadra të reja, dhe thëtë sa jonë në bazë kërkesave të regot. Mirë po një statistikë që e kena bu për një projekt që kena punu më aheret, thot që 25 biznise mesatare dhe të mëdhaja i kena intervistu, ku shumica bizneseve thot që kuadrat, shumica bizneseve thonë që kuadrat e reja që ju vinë në punë nuk jënë të gatshëm me njëre për punësim, ata do të me kalu në për trajnime, do të me mësu për etiken e punës, fillimisht do të me mësu qysh me apliku për vendin e punës edhe qysh me performu në vendin e punës. Do thot bizniset e reja, bizniset jënë të pak nosne, mesatarisht nosne ose të pak nosne me kuadrat të cilat i marin. Këtu çka ku unë personalisht të shoh problemin është që trit nuk e shohin rancin, nuk e din rancin e punës praktike. Puna praktike është esenciale. Prap trit neve na shkruajnë nëpër në Kosova Job edhe nëpër Facebook edhe në emaila, nuk ka oferta për punë praktike. Po një i ri duhet me qenë pak më proaktiv në kërkimin e mundësisë punësimit. Do të thotë mundet me shku vetë një kompani dhe mi thonë, unë jam çikë person, edhe a ka mundësi më ofruni një punë praktike, nuk po du pagesë. Puna praktike nuk është e mirë nëse të paguhet ose nëse nuk të paguhet. Puna praktike është me rëndësi se një student pemson zanatin, pemer edhe peshet specifikisht se çka ka me bën çat kompani. Ka këtu shumë fakultete, për shembull është Fieku, fakulteti i inxhinierisë, i cili ju mundson studentave të vitit të fundit të semestrit 6 në momentin që jonë në semestrin e 6 nuk mundën me diplomu pa e kry punën praktike. Do të thotë është edhe marrin ECTS kredi, edhe e kanë, është shumë mirë se një studenti në FIEK, për me marrë diplomën e FIEK-ut, automatikisht do të me kry punën praktike, me nuhat profesionin, me i bo një numër të orëve të punës praktike, edhe me kuptu se qka ka me bo saksisht. Na thoni pak, zoti Rizaj, për qapat, për qendrat e aftësimit profesional. Sa ato janë efikase në këtë drejtim dhe apo e luajnë rolin e duhur? A ka përfitues të trive të cilët kanë qenë pjesë e çapave edhe thjesht mund të jenë potencial për një vend të punës e të ardhme? Roli ty në është esencial. I qendrave të aftësimit, qendrave të punësimit, tash edhe vonusht u inauguru para të martën, para 2-3 ditëve u inauguru edhe qendra këshillimit në karrierë në Prishtinë. Do të thotë roli këtu në qendrave është esencial për me i drejtu të rrit për profesionet cilat ju paguen me një të ardhme. Nuk ka nevoj një rrit ndoshta me zhjith një profesion në cilin nuk ka të ardhme. Ka profesionet cilat faktikisht jonë t'ju zhduk. Një ardhme tash është teknologjia informative. Do të thotë me përzidh industri cilat kime pas benefit me një të ardhme lart apo me një të ardhme shumë të afërt. Do të thotë edhe roli këtu në qendrave është shumë me rëndësi për me i udhërfy trit se nga edhe cilat profesione me i zgjedh cilat profesione ju përgjigjen profileve tyne.
Na me një mënyrë vetë e luajmë rolin e një qendrës aftësimit profesional, ose mundohem e luajmë rolin e një qendrës zhvillimit karierës, ku mundohem të rritë cilët na vinë edhe cilët i identifikojmë, më jo ofru mundësi se qysh mu zhvillua ta në karierë, cilat jonë që ato trajnime që një person i ri ka nevoj për me marë, për me performu vendin e punës, ose për me mujtë pak të me performu ma mirë se tjerë. E përmendëm, konkurenca është shumë e madhe. Faktis që konkurenca është shumë e madhe, një ri duhet me marë komplet trajnimet e mundshme, cilat ato trajnimet cilat atri e dalojnë për i tjerëve. Do të thot edhe që kjo është një mesazh për të rritë që duhet maksimalisht në fokusu në trajnime profesionale cilat e punsojnë sa ma shpejt ato. Në trajnime profesionale cilat është i kërku vetë tregu punës. A roli i qendrave të aftësimit profesional nuk kom shumë përvoj direkte me qendrat të aftësimit personal, po është i të mëzdëshëm. Jashtë qendrat e zhvillimit karierës, se cilë universitet e ka një qendrë zhvillimit karierës, cilat i japin studentit aftësi para se të hynë tregun e punës. Do të thotë e përgatisin për tregun e punës. Mund të na shpjegoni në pika të shkurta si procedoni deri te gjetja vendit punës. Një njeri i cili ka të dhënat në databazën tuaj, sigurisht ato janë të menaxhuara mirë dhe konfidenciale. Megjithatë na intereson procesi, për shembull, ne ta kuptoj tani pra ai i cili ka nevojë për një vend punës, që i drejtohet faqes tuaj, Kosova Gjo, çfarë duhet bëj konkretisht edhe thjesht një rast ilustrativ që ka ardhur deri në sistemimin e vendit të ri të punës. Okej, na kena databazën e aplikantëve. Do të thotë për pozitat të cilat na i shpallim ose kur bëjmë rekrutim për kompanitë, është sistemi në cilin ne punëkërkues do të na aplikojë. Në momentin që aplikon për vendin e punës, do të thotë e dorëzon CV-n e tina, e dorëzon aplikimin e tina, të cilin na e kërkojmë, automatikisht bëhet pjesë e databazës. Në momentin që bëhet pjesë e databazës, databaza jonë është shumë mirë filtruar, na mundë me ditë në bazën e personave që kanë aplikuar, kush janë persona në shkollën e mesme, shkollën fakultet, në cilin fakultet, gjinin cilin e kanë, kualifikime cilat i kanë marë, eksperiencat e punës paraprake. Edhe në momentin që na i kemi këto, shumë lehtë me i menaxhu këto dhëna. Në momentin tash na që e kena databazën, vjen një kompani dhe thotë gjema një menaxher shitjes, i cili ka 3-4 vjetë përvojë të punës, që ka punu ma heret si menaxher i shitjes, i ka pas këto specifika, edhe na him databazën tonë, i kërkojmë specifikat, i gjejmë kandidat, edhe i kontaktojmë në përmjet telefonet dhe ja bëjmë ofertën për punësim. Do të thotë që kjo është njëra që shkën, ndërsa saj përket aplikimeve për vendet e punës, është diçka që është vetë një sistem i informimit, ku një punë kërkus ka me hynë kosovajob.com, është platforma online që momentalisht tash që po folim jonë ma shumë se 100 vende aktive të punës. Qëfar do t'i rekomendonit me pak fjallë të rinjive që përna shikojnë taj në kuadrët e emisionit në From me papunësin? Qëfar t'bëjnë ata? Pse t'ju vizitojnë juve, ose nëse ju vizitojnë, qëfar duhet bëjnë ata? Që nesër t'jenë përfitus të në para se më ardhë me na vizitu neve si kompani e punësimit, ose cilën do kompani tjetër punësimit në Kosovë, një ri duhet më ullë dhe me menu se është i gatshëm për punë. Duhet më ullë me menu se para se me apliku për një vend punës, a den me shkru një CV. Ju nuk e deni, nuk e djenit vedishëm, mirë po shumica bizneseve në Kosovë ankohen, që të rritë nuk din me shkru një CV, një letër motivuse, ku fatkesisht nuk din asmi për cilë procesin e aplikimit. Në qofë se një biznes po thotë dërgoje CV-në dhe letër motivuse, ti si punë kërkus i obligu me dërgu CV-në dhe letër motivuse. Nuk po thëmë që bizneset jënë perfekte, se dhe bizneset shumicën, jo shumicën, po ka raste kur dhe nuk din se qka po dojnë. Mirë po, pavarësisht, punë kërkus i duhet mi për cilë ato që i thotë biznesi. Trit duhet më ullë, shumë mirë që është interneti, në Google mundë me shkru ka 100 loj artikuj si me shkru një CV, si me pregadit një letër motivuse, si mu pregadit për vendin e punës. Sugjerimi jam për trit është të ndjekin trajnime sa ma profesionale që jonë industrinë e tyne. Do të në qovë se një ri është në industrinë e ekonomisë, të ndjek trajnime cilat jonë në ekonomia dhe trajnime profesionale. Momentin që një ri e vlerëson vetën si të gatshëm për punësim, dhe të fillon me kërku vendet e punës. Nuk do me thonë me një ere me hi, me marë një vend punës që e ka rrogën 500 euro. Dhe të fillon me një vend punës praktike, internship, i cili gjatë 3-4 muaj, dhe të performon, dhe të kupton se qka është me punu për një biznes. Momentin që e ka kuptu këta, ndoshta biznisi ose ka me ndalë, mi abo t'i koke shumë i mirë, ki performu shumë mirë, mundësia e më për ty o që kjo, ose ka me pas, ka me shtim bagajin e portfolios vetë. Ajo që na intereson neve, me që thati kem 100 vende të reja të punës, si do t'i thoni të rinjeve kosovar,
çfarë të veprojnë ata, me kusht që t'jenë, ndoshta nga mos informimi mund të jenë edhe jo përfitues, kështu që përqendrohemi në këtë pikë. Okay. Si ti themi atyre që t'ju vizitojnë juve për të qenë mundësisht potencial për të marrë ndonjë nga këto pozita që sapo ju i thatë në kuadrët e këtyre 100 vendeve të reja të punës? Është me rëndësi që portalet e punësimit si Kosova Job mu përcjell për çdo ditë. Në baza ditore diku prej 5 deri në 10 vende të reja të punës. Keni aplikacionin e juaj, e keni? A kosovajob.com, kosovajob.com. Është www.kosovajob.com. Edhe se keni bërë ndonjë aplikacion kështu? Është edhe për telefon. E keni edhe për telefon. Është nëse hin kosovajob.com prej browserit, prej webit, është tamam çelësi për telefon është. Është responsive për telefon. Mirë, kjo është më rëndësi pasi që ju dini që emisioni në formë papunësin ka një synim të takojë të gjithë ata të cilët përpiqen thjesht të krijojnë infrastrukturë ose mundësi që të rinë të Kosovar thjesht të mëson pak a shumë, por edhe në qofë se është rezultati i mos informimit të dur, atër të pak të në njërë të përbashkët të informojmë ata dhe të japim rast që thjesht të kenë më të lehtë kyqin e tyre dhe gjithë një vendit të rritë të punës në të armen. Ne ju falenderojmë nëse kemi shtu të shka në lidhe me Kosova Job si një biznes i cili ndërmjetëson në punësi dhe përveç kësaj ka dhe një infrastrukturë ku ofronë edhe fazën e rekrutimit gjithë aty me punë kërkurse me kusht që kur shkojnë pranë komunitetit biznesit ose vendit të punës të jenë sa ma funksional, progresiv, efikas, ka dhe diçka që kishë mujtë për fund, është esencial. Kësa interviste, asë një herë për fund, për asuji se bashkëpunimet të tëra nuk kanë dëndalur. O shumë rëndësi që të përcilët nënës të mbaza ditore, në përgjëdit që jesim vendet të reja të punës, edhe eventualisht se cili punë kërkus dikur ka me ra me një vend që i përgjigjet. Nuk bëmu dekuraju asë njëre, konkurenca është shumë e madhe, mirë po gjithmonë du të minajt gati vetës, du të mu pregadit sa ma mirë, edhe me ofru maksimumin në tregun e punësimit që i kemi në Kosovë. Beni Dona, Donika 2, në qendër të Prishtinës. Banesa dhe lokale afariste të gatshme me qelsa në dorë. 100 metër nga sheshi Bill Clinton, ndërtim kualitativ dhe lokacion me qasje të lehtë. Jeton në qendër të Prishtinës, kompleksi Beni Dona, Donika 2, e gatshme me qelsa në dorë. S-Sprint, qëndrueshmëri, originalitet dhe cilësi. S-Sprint.